Presidenti Zelenski ka mirëpritur vendimin e Rusisë për të shpallur një anëpushim treditor për të lënë mundësi civilve dhe ushtarëve në Mariupol të evakuohen nga fabrika e çelikut Azovstal. Në adresimin e tij të mesnatës, kreu i shtetit thekson se numri i evakuarve ka arritur në 500, por megjithatë ka ende gra e fëmijë të cilën ndodhen në fabrikën famkeqe. Ne përfunduam fazën e dytë operacionit të evakuimit nga Mariupoli. 324 persona të tjerë janë shpëtuar nga qyteti dhe rrethinat e tij. Njerëzit u nisën drejt qytetit të Zaporizhzhja, së cilit do t'i bashkohen 150 personave të tjerë që arritëm t'i nxjerrim nga Azovstal. Ne shpresojmë të vazhdojmë t'i shpëtojmë ata njerëz. Atje ka ende civil të ngujuar, gra e fëmijë. Për t'i shpëtuar ata duhet të vazhdojë armpushimi. Pala Ukraina se është gatshme ta sigurojë atë, por duhet kohë për të larguar njerëzit nga ato bodrume e strehimore të nëndeshme. Ushtria ruse njoftoi mbrëmjen e mërkurës se do të ndalonte aktivitetin ushtarak në uzinën e rrethuar të çelikut Azovstal për 3 ditësh për të mundësuar evakuimin e civilëve. Moska tha se do të hapte korridore humanitare për të larguar civilët nga ngujimi në fabrikën famkeqe, e cila është edhe bastioni fundit në Mariupol, që kontrollohet nga ushtarët Ukrainas e antarëve të grupit ekstremit të djathtë Azov. Sipas njoftimit të Ministrisë Ruse të Mbrojtjes, korridoret humanitare do të jenë të hapura për 3 ditë rresh nga entja deri të shtunën, nga ora 8 e mëngjesit deri në 18 të pasdites. Sipas Moskës, civilët e evakuar do të lejohen të shkojnë ku të duan, qoftë në territoret të kontrolluara nga Rusia, apo dhe në ato që kontrollohen nga ushtria ukrainase. Të dielën disa qindra civil të tjerë u evakuan nga bunkeret e Azovstal në një përpjekje humanitare të lehtësuar nga Kombet e Bashkuara dhe Kryqi i Kuq Ndërkombëtar. Megjithatë, gjatë dy ditëve të fundit luftimet janë intensifikuar në Uzin, duke shkaktuar frikën se trupat ruse do të nisin sulme kundër ushtarëve ukrainas, të cilët gjendeshin pranë civilëve të strehuar.